Zbatova. Dhe si i the? Çfarë ndodhi? Të ne, mori e jema në telefon edhe donte të dinte, jo po, kedi është smure, jo po, kështu, duhet vit vizitohet. Për djalin e vogël. Djalin e vogël. Edhe ajo kështë e sjellu një letër nga Francës, që gjoja çuni ishte smur dhe duhet vizitohesh atje, sikur s'ka mbaruar mjekët. Vetëm, unë desha vetëm ta çonte në vizitë. Se... Pra, ju kërkoi që të merrte djalin me vete në Francë. Po, edhe sepse për një arsye shëndetësore. Po, sepse... Dhe për këtë duhet prokura e tjatit, patjetër. Po. Dhe djali jot ja jep këtë prokurë në mirëbesim. Po, patjetër. Po, mbas ja jep prokurën mbasi u këto bëron divorci. Po, po, u bë divorci, pra. E kuptoj këtë që u bë divorci dhe pavarësisht se të divorcuar, ai ja jep prokurën që ta çonte në Francë. Francë, po. Edhe ti e mbështete. Si mbështeta për Kedin, unë do bëja për nipin. Po, për çmuda. Sepse besove që ai duhet të ishte i pamundur. Të mjekohesh, ndoshta atje ishte kishte të tjerë tjati do ta detyronin ato. E se neve s'na dëgjonte ta çonte në mjek. Dakord. Sa vjeç ishte kur iku nipi? 4. 4 vjeç. Shiko që a i tha doktori, edhe në qovë se gënjej, nuk e di se që atë them. Deri atje shkoj, në qovë se unë gënjej, doktori i poliklinikës qëndrore, i tha, ti tha, sepse bërëm skanerin ke Amerikani dhe ja quam. Edhe sa e pa në derë, tha, i filove mjekimi në djalet, jo, tha, e tha skanerin, qarë skanerin, moj, tha, e di që atë bëjë unë ty, tha, të procedoj, tha. Thashë, ua, thashë, po edhe burim, këshu, më doli dhe mu, nuk duhet ta thosha, si ta saj, po më doli këshu, sepse e kisha këtë pengë që du dhe të vizitohesh e djali dhe më doli kjo gjë. Thashë, po thashë, dhe gimi këshu thotë për tim shokë. Thashë, po, se duhet fillohesh e mjekimi, sa më shpejt. Po çfarë kishte djali? Epilepsi doli. Djali vogël. Po, ajo kërkon të tashi se kujti një gjavi, kujti këshu. Do ftoj një javë asaj, do ftoj një javë Klodit. Nuk e shërën si këto, filloj me jakim si. Rëndësi ka që nuk e fillon të, nuk e ajim të ilacet. Nuk e ajim të, ne i blenim ajo si ajim të ilacet. Dakord, dhe e kuptoj që ka patur një paqartësi shumë të madhe, një moskuptim shumë i madh, i cili finalizohet me dëshirën e saj për ta marrë djalin në Francë për një vizitë. Duke qënë me një diagnostë të tilë, ju menduat që dhe i dha firmën një jati që ta merte, i dha prokurën që duhet në rastet e dy njerëzve që divorcojnë. Ishte dhe një plus tjetër, sepse u divorcua, kjo nuk kishte shpitu, unë mund t'ja merja Kedin asaj, kur të dua, se unë kisha shpi, kishte pun, kisha... Dhe të njatë, ja merte kur të donte, sepse gjyqja jep të prindit që kishte më shumë mësi. Ajo s'kishte shpi e ma jati, s'kishte shpi këtu fare, e shite me për i Francë. Ju menduhet që të shkonte në Francë, të vizitoj djali dhe të vinte? Po. Apo jo? Po, për të vardhur ajo unë e dia që s'vinte. Jo, për djalin flasë. Për djalin po, ama do ma jipte në telefon, ama do ma nxirte në Skype. Çfarë ndodhi që kur iku? Një herë ma, një herë mori, e ke atje, i ka qua të gjithë me email, gimi unë nuk e di që fa një... Vetëm një herë ke folur me nipin? Ase dhe një herë, vetëm sa e pam një herë këshu dhe kaqë. Sa vjetë ka në Francë, djali? 4. 4 vjetë ke folur... 3 vjetë e gjysë, se 7 caqë unë i të ashti. Dhe një herë keni folur? Po i atë i fletë me të bimë? Jo, jo, po kjo është që kam ardhur, Klodi nuk e përbalon do të... emocionin, këtu i vjen zorë, i ashtu, e përndaj edhe unë ta që i kamarë përsi për gjithë të kërkoj këtë, deri sa, i kemi shkuar deri këtë dera, i kemi shkuar deri atje në Francë, ashtë gjuar leku malë, sa tani nuk kam ma, vetëm ti je shpresa, zoti Klodit, zoti im, zoti... Jo, jo, dëgjo, dhe do përpiqemi të flasim e Ornelën, po përse nuk ta jep Ornela djalin, qëfar të ka ndodhur? Nuk e ti... Po mirë, keni folur me një njërit për bashkët, ka ndo një pese, ndo një... Edhe në shoqërore, i kemi shkuar dajës vetë se në sajta ati t'ja dhashtë prokurën. Nuk kam që ati bëj, nuk e jep, nuk do genci, nuk do këshu për t'jatin. As për të folur? Jo, jo, fare, nuk kemi pu. Të shikosh mesajin që më ka dërguar i vlaj, ti do thuash, këj njeri jeton në këtë ruzull, që njeri këj dhe mendon në këtë mëndje, Orkedi ka një mama, edhe nuk, po kërë Orkedi së shbërë me frimën e shenjë, Orkedi ka dhe një baba dhe një mama, dhe gjo, unë këndit, gjyshe i bësha shumë e mirë, e rrisnja, mama nuk i bësha, unë ta shkullja nga gjiri në nësë, nuk e bënja, se unë i pja lek, edhe ja merja këndin, kaqë, po mama nuk i bësha, këndin nuk, jo se se do,
donte maman, e donte. Po Kedit i mungoi 7 muaj që ajo ndeti në Pogradec, i mungoi shtëpia vetë shumë. Shumë. Ai sa pa dishezën ke shkolla bashkuar, që e morëm për mbas 4 muajve, çka ka 4 muaj shumë, më shumë nuk mbaj më. Shtëpia imja ka bërtitur me gishta në vesh. Shtëpia imja. Dua ke shtëpia imja. Ka qenë djali i lidhur me ty, nipi? Me mua ka qenë. Nuk them se s'ka qenë. Mua më thirrte nëna byreku. Edhe psikologi atje në gjykat e ka dëgjuar vetë djalin. Po me të jatin edhe me të gjyshin, ka qenë shumë i lidhur. Shumë i lidhur dhe nuk ma ha mendja se i ka harruar. Çfarë i thot Ornela? Ke ditë kur i kërkon Gimon, kur i kërkon Klodin, çfarë i thot, si i thot? Është i keq, nuk të do, që jep jetën. Çfarë i thot? Dua të jap një mesazh të gjithë çifteve që ndahen. Mos të ndërhyn ke fëmijët. Le t'i lën fëmijët të takohen me prindrit. Gabimet e veta le t'i shlyen vetë. Nuk kanë punë me fëmijët. Nuk kanë punë me fëmijët, fëmija do baba, do edhe nën. I do të dyja njësoj. Me gjithë se Kedi, unë e di që Gimon e do shumë. Unë kuptoj se të thash që gjyshet janë të dashura edhe pa tjetur. Të thash gjyshe i bëhesha shumë e mirë. Gjyshe, po nuk e se nësoj e do të mamat.